nisur rrugëtimin, Festivali Veror i Librit në Durrës, më shumë se 30 botues do të prezantojnë në stendat e tyre titujtërin, por festivali premton takime letrare, jo vetëm me autorët, përkthyesit dhe botuesit. Eventet përfshin dhe teatrin, artin vizual dhe muzikën. Për zbuluar pak më shumë mbi këtë ngjarje artistike, kemi në këtë ditar informativ sot gazetaren tonë të kulturës Luela Myftari që na zbulon pak më shumë për këtë det me libra, sepse ky është edhe slogani i këtij festivali, apo jo Luela? Po, organizatorët kanë zgjedhur që si slogan, po themi artistik, të jetë një det me libra për këtë festival veror të librit në Durrës, i cili zhvillohet për herë të parë duhet të në qytetin bregdetar. Ka ndodhur herë pas here që të kemi takime letrare apo panajire të vogla, të cilat zhvillohen zakonisht në zonat bregdetare, në zonat turistike, sidomos gjatë sezonit apo gjatë bumit, po themi, të vizitorëve në këto qytete, por asnjëherë më parë një festival i cili prezantonte dhe që kishte të bënte bashk panajirin, po njëkohësisht edhe takime të ndryshme, mbrëmjet poetike, pa diskutim një lloj interesi të shtuar të lexuesit për të takuar edhe autorët e vetë preferuar, për të marrë autografe, për të shpërndar informacione mbi titujt e rinj. Kështu që duhet thënë se Festivali Veror i Librit në Durrës, ndonse është në edicionin e tij të parë, duket një nismë më shumë interesante që ndoshta do duhet ta huazojnë edhe qytetet e tjera bregdetare apo ato që presin turistët. Është mirëpritur para dy ditësh në Durrës në një ceremoni hapse ku nuk kanë munguar po themi kryetarja e bashkisë së Durrësit Ermirana Sako, po njëkohësisht edhe ministra e kulturës që ndonëse në minutat e fundit e ka zbuluar këtë nismë kulturore, pa diskutime ka mbështetur si pushteti vendor, po ashtu edhe pushteti lokal. Gjithashtu ka qenë edhe qendra kombëtare e librit dhe leximit që ka dhënë një lloj mbështetjeje për këtë festival veror të Durrësit, njëkohësisht edhe shoqata e botuesve shqiptar që jemi mësuar ta njohim të organizojë panajirin e madh të librit në nëntor, tashmë ka marrë këtë iniciativë për ta shpërndar si përvojë artistike edhe në Durrës. Shpresojmë që ky të mos jetë edicioni i parë dhe i vetëm, po të kthehet në traditë. Dhe janë shkrimtarë të rëndësishëm në botën letrare që do të bëhen pjesë e këtij festivali veror të librave në Durrës. A mund të na zbulosh disa prej tyre, Luela? Po e nis nga dita e djeshme, zakonisht ndodh në shëtitoren taulantja që të mblidhen shkrimtar dhe autor të cilët duan të prezantojnë titujt e tyre më të fundit, por njëkohësisht të kenë edhe dialog me lexuesit e vet apo me ata që i kanë përzjedhur për t'i lexuar apo për t'i blerë dhuruar librat e tyre. Po do të zbuloj nga mbrëmja e djeshme ka qenë shkrimtari Loer Kume, i cili në fakt është fituesi i çmimit kadare për vitin për 4 vite të shkuara, po që pa diskutim sjell si aktor dhe interpretues edhe librat e vet, pjesëza, fragmente, letërsie të cilat interpretohen jo vetëm në stendat e këtij panajiri. Mund të them që dhe mund të zbuloj që sonte në mbrëmje në amfiteatrin e Durrësit do të ketë një takim profesori Artan Fuga, i cili i fton të gjithë të zbulojnë pak më shumë për filozofinë, po natyrisht edhe për veprat e tij. Ditën e parë të festivalit, po themi veror të librit në Durrës, e ka përshëndetur edhe shkrimtari i vitit që është shpallur në nëntor në panajirin e librit, Virgjil Muçi, i cili e mbështeti sinizëm, po pa diskutime edhe i dha kurajon për të organizuar të tilla evente artistike. Unë do doja që t'ju ftoja ta zbuloni mbështetjen e pikërisht shkrimtarit apo atyre artistëve që do bëhen pjesë e këtij festivali. Pa dushim është ndërë dhe kënajsi të jenë sonte në festivalit letrar të Durrësit. Është një festival që sjell diçka të veçantë, sjell një njerësi, do të thosha, në shumë drejtime. Dhe mbart një emër, një leitmotiv, siç e thosoi te Uta, kuptim plot, një det me libra. Çështë e vërteta, libri dhe deti kanë diçka të përbashkët, kanë atë horizont, ato emocionet forta shpirtërore që ti përjeton kur je pranë tyre. Por mbi të gjitha, libri dhe deti janë të përjetshëm. Pa dyshim është një nder për qytetin e Durrësit që ka këtë festival, por nga ana tjetër do të thosha që
Durrësi me antikitetin e vetë, me kulturën e lashtë, por dhe atë bashkohore, I jep një shkëlqim festivalit që rallë herë, rallë kundë, do të mund të përfitonte. Jemi në një stin festash, nga tradita popullore dim që është një janë muaj korjesh, dasmash, gëzimesh familjarë dhe kolektive. Ky festival përkon shumë mirë me këtë. Dëshira ime si shkrimtar dhe përkthyes do të ishte që nga Durrësi të mbartej në gjithë qytetet, sidomos qytetet turistike, Vlora, nuk e di, Shkodra, Saranda, e shumë vende të tjera. Ky aktivitet është një dëshmi elokuente asaj sinergjie pozitive që krijohet kur shoqëria civile bashkëpunon me pushtetin qendror ose me atë lokal. Ne si shkrimtar kemi nevojë për më shumë bashkëpunime të tilla. Ndërkohë, Luela, sa shtëpi botuese janë bërë pjesë e këtij festivali dhe ku janë vendosur stendat e tyre? Janë bërë rreth 35 shtëpi botuese së bashku për të ekspozuar po themi tituj të rinj, po edhe alternativat që mund kemi gjatë këtij sezoni veror, një libër në valixhen e pushimeve apo zgjidhje të tjera të cilat bëhen qoftë edhe nga ata që vinë si vizitor të huaj për të kaluar ca ditë pushime me familjarët e tyre. Janë 35 shtëpi botuese që janë bërë bashk, ndryshe nga 100 shtëpi botuese thuajse që bëhen në nëntor në Panajir si një edicion i parë I këtij festivali veror të librit. Është një numër I konsiderueshëm botuesish që janë bashkuar këtij edicionit të parë të festivalit veror të librit. 35 shtëpit botuese me stendat e tyre janë vendosur në shëtitorin Taulantia, ku nga ora 19, po themi e pas ditës, e mbrëmjes, e deri para mesnate, ato ekspozojnë, po njëkohësisht organizojnë edhe takime për më të vegjlit ndoshta për t'ju shpjeguar pak më shumë mbi titujt e rinj edhe që patjetër t'informohen për blerjet e radhës, dhuratat apo zgjidhjet e tyre. Edhe aktivitetet në këtë shëtitore do të mbahen? Disa nga këto aktivitete letrare, po themi takime, mbrëmje poetike, do të mbahen në shëtitoren Taulantia. Aty ku ka qenë edhe ceremonia e hapjes, por jo të gjitha do të mbeten aty, pasi Durrësi me antikitetin e vetë, me kulturën, me muzeun, me një pjesë të rëndësishme të arkeologjisë edhe kulturës që ofron, pa diskutim ka hapur dyert gjithë qyteti për të pritur këto takime letrare. Ka disa takime që do të zhvillohen dhe në teatr, ashtu si kurse e përmendët ju Denisa në krye të këtij ditari informativ, është një festival I cili bën bashk dhe artet vizuale dhe teatrin dhe aktorët, ndaj edhe skenat janë të ndryshme. Do të jetë amfiteatri antik, do të jetë nga ana tjetër muzeu arkeologjik, do të jenë disa kënde shumë interesante të qytetit të Durrësit, përfshirë edhe disa kafene të njohura në botën letrare, shpeshherë ato që shesin kryesisht libra dhe që janë pjesë e botës së librit, të cilat do të mirëpresin në fakt në Durrës të gjithë aktivitetet që do të zhvillohen. Janë vërtet 35 shtëpi botuese, të cilat kanë mbi 35 aktivitete artistike që do të bëhen pjesë e këtij festivali të veror të librit. Dhe ne e shohim edhe nga pamjet, në fakt realizuara përgjatë këtyre dy ditëve të para, dy mbrëmjeve të para në fakt që interes ka patur. Megjithatë, si të zhdukur atmosfera, Luela, dhe deri kur do të vijojë festivali veror I librit? Siç e shihni nga planet, fëmijët kanë qenë ato që besojmë kanë gëzuar më shumë, të paktën mua si gazetare dhe që prej vitesh e ndjek botën e librit. Është shumë interesante të kuptosh se si fëmijët sot po joshen nga libri, po për te kësaj po themi që fëmijët bashkë me të tilla evente, festivale letrare, po nga ana tjetër edhe panajire të vogla, të cilat ndodhin në shëtitoret e qyteteve të ndryshme, mësohen se si ta duan librin, ta bëjnë ato mik të përjetshëm edhe patjetër të kenë një marrëdhënie të shëndetshme me librin edhe më tej. Kështu që fëmijët kanë qenë pjesa më e gëzueshme, po themi e ditëve të para të festivalit, sidomos ditës së parë, edhe vetë ministrja e kulturës Elva Margariti ka qenë shoqëruar me vajzën e saj duke bërë zgjedhjet e veta në këtë panajër të voskël të ndodhur në të vendosur në shëtitoren Taulantia, por patjetër edhe për të bërë pjesë e aktiviteteve të tjera të ndryshme.
Për ta përmbyllur, mund të them se Festivali Veror I Librit do të zgjas deri më 21 gusht, do të jetë deri më 23:00 të mbrëmjes, kështu që I mirëpret besoj të gjithë ata që do të mund të kalojnë nga qyteti Durrësit edhe qoftë për një kafe gjatë fundjavës. Dhe kjo është një ftesë e hapur edhe përmes ekranit A2 për ta shfrytzuar të shtunën dhe të dielën për të bërë pjesë e këtij festivali të librit që mbahet për herë të parë në Durrës. Falenderoj Luela që na e solle edhe këtë atmosferë. Thank you.